Në profitin ai komi gjetë punëtorët. Ndërtimtaria dhe prodhimi kanë fillu, do më thonë janë të gjetë dhe janë të funksionu agjenci që po sillin punëtorë kryesisht për Bangladeshit, për Turqisë, vendeve ndryshme që janë të punu në Kosovë. Ka mungesë punëtorëve këtu të theksuar për faktin se shumë po ikin lartë, nëse realisht nëse një pagë është 130 euro, i bje se një punëtor për një orë po paguhet 50 cent. E përmendi edhe Alia, thanë zyret kryeministit, paguhen 180 euro në muaj, apo a i bjen, 60 cent. 60 cent ora, do më thonë me çfarë kushte po i majmë. Ata që janë toft me punu, ata kanë me gjithë mundësi me shku në Gjermani, ku paguhet rroga ora minimale 13 ose 14 euro dhe s'ka mundësi këtu me mbjetu, sepse shtrejtimet lartë janë shumë dhaja. Do më thonë, është një raport UNDP-s, thotë se tri problemet kryesore në Kosovë janë papunësi është 32.7%, varfria 20.1% dhe inflacioni 11.6%. Dhe çka thotë? Raport thuhet se inflacioni, që na vazhdimisht e kena përmend çmimet e larta, ka ndikuar në mirëqenjen mendore dhe sociale të njerëzve dhe rritjen e stresit. Do të thonë, s'kan mujtë, s'po kanë mundësi mi paguajt as faturat. Çka ka me bo? Ose me shku në shtimje, ose me shku në Gjermani. Ma mirë për zgjedhin në Gjermanin se sa shtimjen. Ma herët e nisë një diskutim, veç du të formuloj si pytje në situatë hipotetike. Nëse po supozojmë që na duhet spaku 3-4 vjetë minimum, për një 18 vjeqarë ta shëndrojmë në infermier, po thu që ka mundësi prej Filipineve ose vendeve tjera të lindjes e largët të vinë. Cile është matematika? A janë zavendësushëm, se po insiston zotë se e vajqinjesë zavendësushëm? Nuk është vesh pas 3-4 vjetë që na duhet një infermier. Ne edhe 2018 në kemë posë nevoj për shumë infermier, për kundër ati raportit skandalazit Ministrisë Shëndësisë, që në atë kohë kënë këtë bardiqë sekretarë aty, ku është bon një studim fizibiliteti që ka thonë ko infermier ma shumë për kohë banore se sa që dohet. A në realiteti meni ka mirë, cilën do klinikë në që ku në spitalë rajonale shkë, e ki një infermier në që do të pacienta. Edhe po shetë...